Çüşeye. Kuyeti hoyni vagal. Mir mir çüşeni yu. Hala çüşeşt. Me derte gajle si po kalani. Qa kishe hap gajnë, dishka e kishe përmen dhe vila dhe bazenda. Kshile gojze qkyj, qkyj! Jo, asas dio në heq. E qa din, ti qa din? Qa sheti kur ti mshin shsytet flet, qka she? Qa onra. Pa momentem, mua mshet. Jes di. Kshile gojnë? Kshile gojnë? Edhe mërë ne të shpia se qëta shqim të orë me alëndres qeshmen. Të shpia me të kohëtë. Jo, në shqim të shpia, në largëm, largëm, shkuem pëshime, të zdin ku jam në. Që. Edhe lullin e paske mërë me vete, ja? Edhe më bilet, ha? Po e mëra se jem alergjik jem, me s'pëmëj me tjerat. Mësraj, të shpia më prit. Se po vepin në shqit dy pun, edhe qeshmen edhe gojnë. Jo, në nuk jam në shpia, largëm. Edhe baba e kanë reqë ato, se veç vesht i bëjshin kishe pëpik, se kë nuk i ka vesht mirë, kë është i smut. Mës hajde se vesht të në gjithë smut. Pa të në gjithë që aty njëherë përfyjtë që është e të blokovë që anë fit, mëre hajni vëgjën. Pritëm. Haj. Et. Mësele gërile nortëna, se s'ko qesh mja heq, kë veç është vesht veseli e për njën që pëpik. Edhe s'dina e me në reqë qeshmen. Aj, vesh bëtër që është si gjoja, kishe ju një disenet. E ka dërën e male, e shtrenë më për të këput. Jela veç i prish doj, sas dhe kresh. Pa dhe? Jela krejt i thëmë, dhe që është këm të shtim dërë, këtë ta thëmë. A më gëmë, po, më më hërë. Qysh? Me qyshe me diskeje. Ej! Rruje boba se me ndo me ajtë mytë. Me ajtë mytë. Me të po, si të kopë që është në kry ajtë femë. E tani zgërë është të dojti me zavoja. Gëking, nëse se le bobën të në ordë, nëse janë dalën, nëse e bindë, unë e kërë mos të përmene e jelën. Edhe të bje ty paketa vipa qëpë. E, kërët nuk vëllë i për halën? Për një me? Për dhe për një me? A ki për një me? Për dhe për një me? A ki për një me o doj? A i të një akin? Për? A për njën? Për mëre? E? A më, jë për doj se ti jeni për tyre në majmunit e kite. A, kërët në shtu eshte? A, kërët në shtu eshte? E, të mëre hëpë. A ka hala këllit? Qish a ka hala këllit? Vec, qish të merda, a ka hala këllit? Po qa është ke pyetje doje? Okej, të vec pa janë, nuk ti nevoj me malu këtë ekspertin. A ka as ka? Po ka, haj ka. Qa ka lidhje pune madhe, a i gjinja kanë gëllë pesë? Qura me këllit? Vëshko, mës me pa pos hala plëkën e kësha thirë mizhë. Ani me gorila vjen të na. Ah!